Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e 4 të Lufta e Nuseve. Roan nga Australia, Obi nga Jamaica dhe Andres nga Kolumbia mbritën në Tiranë në ditët e fundit të qershorit, pa e ditur se kishte diçka që i lidhte me njëri tjetrin. Lufta e Nuseve. Lufta e Nuseve mësoi se të tre do të martoheshin me vajza shqiptare. Dasmat e tyre do të zhvilloheshin në Shqipëri dhe për më tepër, brenda së njëjtës javë. Tre çifte që do të mbeten gjatë në memorie. Tre dasma fantastike, tre histori dashurie mbreslënse. Let's talk about love. Për të njohur çiftin e parë, do të na duhet të shkojmë në një kontinent të shumë ndryshuar nga ne shqiptarët, në Australinë e Largët. Historia e tyre dashurisë është një prallë moderne ku princin dhe Irushen nuk i bashkon më këpuca e humbur apo e gjetur, por I met Irini online. She was my first online date and my last. Irini ka një karrierë të suksesshme si drejtuese ligjore, falë së cilës ka udhëtuar shumë. Por herën e fundit që u rikthye në Sydney, pas një projekti të gjatë, diçka kishte ndryshuar. Kur u ktheva, e ndjeva vetëm një çik të madhe dhe një çik të lodhur, edhe thash vajti ora të martohesh Irini, që do mbetesh vetë. Tinder ishte zana kumbar dhe mjaftoi një klikim që ata të gjenin njëri tjetrin. Vetëm fotografinë pas në telefon. Edhe nuk më dukte shumë i mirë. Kur e njojta që erdhi të më takonte, më duk si Prince Leka. E më pëlqevi shumë. I fell in love with Irini because when I first met her, I was taken aback by her energy. Dhe si në çdo romanc të porsanisur, konflikti i parë lindi për shkak të një kandidati tjetër, që lufton me çdo mjet për të fituar zemrën e princeshës. When we first started dating, there was another guy that was after Irini. Ishte një djalë në Tinder, dhe ata kisha njohur. He was splashing her with all of these fancy things like helicopter rides and he was baking her muffins. Kishte më shumë lekë se Roani. And I was getting jealous and angry and I was like, why isn't this working out for me? Njerëzit donjer kan leka, donjer leka të mbaron, një skem leka, po një jetë gjithmonë ke veten, veten asnjë nuk e um dot. Irini dhe Roan janë çifti i konsoliduar të cilët çdo vendim e marrin së bashku dhe janë gjithmonë në harmoni me njëri tjetrin, përveç një pike të cilën ende nuk kanë arritur ta negociojnë. I'd love to have 4 kids. Irini doesn't want that many, but hey, We'll come to a compromise. E po Rani të kam thënë, me këtë grua do bësh dy. Po të duash akoma ty, dhe gjysh grua tjetë. O koqare, jo qëfare dy fëmi. Dasma e tyre do tjetë e para në këtë javë maraton. Momentet e fundit si vajzë beqare, Irini po i kalon bashkë me shoqet e saj, tek Venere by Ami, një ambient charmant dhe luksos, cilit ajo i ka besuar dhe imazhin e saj në ditën më të rëndësishme të jetës së një gruaje. Historia e radhës na shpije në Kanadan e ftohtë, e cila do duket më e nxehtë se kur pasi të keni njohur Ariolën dhe Obin. Lidhja e tyre 12 vjeçare të kujton një film romantik, ku personazhet dashurohen që në bankat e shkollës, duke bërë edhe më skeptikët të besojnë në dashurinë e vërtetë. Unë e takova Obin, ishim në shkollë mesme, unë isha në vit të tretë, Obi sa po kisha ardhur në atë shkollë, dhe që atëherë domethënë, ja vura syrin. Por Ariola nuk ishte e vetmja që kishte hedhur grepat. Obi nuk mund të mos vinte re një detaj karakteristik të sajin, me të cilin menjëherë u dashurua. Her smile alone, you know, it was just, it lit up the room. Midis tyre lindi shumë shpejt një ndjenjë fort, aqsa Ariola nuk e mendoj dyherë para se të linte me një handicap tjetër në jetën e saj. Kur njoha Obin, kisha një shok shqiptar. Dhe gjatë kohës që po fliste me Obin, unë dava me atë dhe fillova me Obin. Ariola dhe Obi jetuan lidhjen ideale të çdo adoleshenti, por muzika, siç i ka bashkuar, ashtu dhe i ka ndarë. Ka shumë pasion për muzikën dhe për një farë kohë e la fare shkollën. I mori pjesë dhe në Canadian Idol. Edhe unë nga nervat asë nuk i shikoja fare emisionin, asë nuk doja të dija sa vota kishte marrë. Dhe më thësë të pash fare, i mërë e vesh nga njerëzit të.
pavarësisht vështirësive, dashuria e tyre sërish triumfoi, por ende kishte mbetur një hap i fundit për të qenë plot. Unë do të prezantoj me prindërit të thash, derisa ti të futesh në shkollë, të mbarosh universitetin, sepse ka shumë rëndësi për prindërit e mi shkolla. Erdhëm në Kanada për shkollën. I was going to fail and she actually, you know, pushed me. Even some of the closest people to her was telling her, like, leave this guy, you know, and she saw the potential in me. E para ishim ne, parët që e paragjykuam, pastaj mendonim si do na paragjykonin të tjerët, dhe si Ariola edhe ne kemi luftuar me paragjykimet e njerëzve. Fundi doli me sukses. She sincerely changed my life. Tashmë, të dy janë shumë pranë kur urzimi të lidhjes së tyre, e cila është e mbushur me emocione dhe sakrifica, por tek tuk edhe me pak xhelozi. When we would go to shows, like when I perform, a lot of some girls would try to, hey, oh yeah. Dhe unë rinja të nga mbrapa, i japë një si shikim dhe dia i pastaj sa të përqafoj. She has that death stare. When she gives it to me, I know. Dashuria e tyre arrin ende ti përlot edhe pas kaq vitesh në krah të njëri tjetrit. As we get closer to our wedding, you know, I have to pinch myself sometimes because when I look at her, I'm like, I can't believe I'm getting married to you know, my soulmate. Është shumë i dashur, bën shumë për njerëzit. Nuk e mendon dy herë për familjen time. Për mua. Mbylli me kaq. Mbylli me kaq, por vetëm për pak, pasi Ariola ende duhet të zgjedh fustanin më të rëndësishëm të jetës së saj, dhe duhet gjej atë pikërisht pranë Ami Event. Puna me Ariolën për provën e fustanit ishte paksa jo e zakon për sa i përket ideve dhe pritshmërisë që ajo kishte për fustanin e saj të ditës së dasmës, ditës së madhe. Fustani i parë më pëlqeu. Ja sugjerova sepse është një nga ato fustane ku nuk do guxonte dot zhënuese sepse ka pjesën transparente në pjesën e sipërme të kofshëve. Si forma pëlqen shumë. Ti ke forma të bukura trupore dhe gjunaht i humbin. Për shembull, transparenca që ka fustani, është shumë e bukur sensuale te ty. Fustani i linjës siluet kishte edhe një pelerinë që vendosen në krahët e saj, por Ariola donte një fustan më të madh. Ndaj kaluam tek zgjedhja e dytë, që ishte një fustan goxha më potent, me bisht më të madh, rrezëllitës i tërë. Wow! Edhe pjesa nga mbrapa është... Oh my God! Kishë nga... This is so beautiful. Forma është perfekte. E vetëm ajo që nuk pëlqeu ishte që më dukeshin këmbët, më duk pak si për në një dilindje mund ta vishja. Nuk e di, po mua më pëlqen të gjitha ajo, shndriste në të gjitha. Fustani i tretë është një fustan me një prerje në duke, paksa klasike, sepse është një bust i prerë në mes, edhe me një hapje të tipit të konteshës. Shumë i bukur. E kemi gjetur. Me këtë fustan morën nurin e duhur si nuse dhe të shkëlqejnë sytë. Të nuk duhet provoj më tjetër. Ishte tamam ai që doja, me ndriçim, me pjesën e kurrizit hapur, tyll shumë të gjatë që ishte, më dukshi shumë ekstravagant. Kemi një surprizë tjetër për ty, që ti do ta mbash më gjatë. Momenti më emocionues ishte momenti kur më erdhi letra me lulet, nuk e prisja fare. A mund ta dimë çfarë është? Se ne po qajmë se po qajmë ti. Është një letër që më ka nisur Obi. I see you and you only. There are no feelings or gifts in this world that can ever replace the tingle you still bring to my heart. Sometimes I feel undeserving of your love and trust because you are an angel. And after going through all the trials and tribulations that life threw at me, you are the one that saved me. Thank you for believing me, Judge, and giving us a chance. Të dua, my Zemran, love of me. Tashi ai është djali jam, djali i familjes. Nuk e di, më ngjekim ishin. Ditëve çan për ne të dyja. Ti e gëzimi parë. Dhe unë jam shumë e lumtur që ti do jesh e lumtur në të ardhmen. Thank you. Të jam për qafim. Nuk e di.
Congratulations. Do festojmë tani. Duar. Ju tham që ky episod do të jetë shumë i veçantë. Surprizat nuk i rezervohen vetëm nuseve. Now this is what I'm talking about. Pasi këtë herë është Obi ai të cilin e pret një pasdite e bukur tek Kasharel. Do you have anything black I can try? Ooh, maple chin. Pepper boy. Ooh, shumbo core. Honestly, I've never seen this part of the suit in North America. This suit is, it was made for me. Vale, vale, shiputare. Nya bechar keper tamar maful chen shum. I love casserole. Lum areola promo. Udhëtimi ynë bëhet gjithnjë më i nxehtë pasi çifti i tretë i mbrëmjes sotme do të na shpjerë në një tjetër vend të mrekullueshëm, San Diego në Kaliforni. Olga emigroi në moshë fare të vogël nga Pogradeci, ndërsa Andres nga Kolumbia. Me Andres jemi takuar në gjimnaz. At the time she had another boyfriend, so it's just like, oh, she's just my really good friend. Pasaj më vonë vitin e 4 të gjimnazit, fillova të kisha ca ndjenja për Andres. Të dashurohesh me shokun e ngushtë është ndoshta ëndra e të gjitha vajzave. Por si do të veproni nëse djali që dashuroni ju flet gjithë pasion për një vajzë tjetër? Nuk më pëlqente kur lafoste për çupat e tjera. Nëse keni një dilemë të tillë, ju sugjerojmë ta provoni në stilin e Olgës. E kapa dhe e putha. It took me by surprise. It was a good kiss. Son muchos años que pasaron sin decirte quiero. Y en verdad te quiero. Përfundimi i shkollës së mesme i dha fund dhe shoqërisë së tyre. Sado që sërish do t'ish fati, a i që do t'i ribashkonte vetëm pak vite më vonë. Por këtë herë, cili e bëri hapin e parë? Prap unë. Prap e propozova unë e para, edhe fillovëm dating bas shkollës të lartë. Një mundësi e artë studimi për Olgën në një shtet tjetër do t'ishte problemi i tyre i parë si një qift. Ndaj, bashkë me Andres, vetëm pas një viti, ndërmorën hapin e rëndësishëm për t'jetuar bashkë. Por këtu kishin një tjetër penges as pak të vogël. Unë kam prindër shqiptar, edhe nuk deshin që unë të jetonja me Andres pa martuar. Dhe thanë, me vërtene nuk na pëlqen që ti të jetosh me Andres pa martuar, po do ta zem si kur je martuar. Pas shumë vitesh midis dashuris dhe misis, Andres vendosi të bëj veprimin e madhë. I asked her dad how to say, will you marry me? In Albanian. And I remember the whole day, I was really nervous. The plan was her friend was gonna tell her, you have to take a picture with your mom and your grandma, like a three generation picture. And it just as like a birthday present. Like she didn't see me coming. So if you see the pictures, I'm just standing there with flowers in the background. Once she saw me, she thought it was just a birthday surprise. And she's like, oh, he got me flowers. And then I got down on one knee and told her, Domartosh Memua. And we just started crying. It was beautiful. Tashmë Olga dhe Andres janë të sigurt për të ardhmen e tyre me një shtëpi të re dhe shumë banor të veçantë në të. Na pëlqen të kemi të fillojmë një ferm të vogël. Tani kemi tre pula, kemi një qen, një mace dhe 7 peshk. Po duam të marrim edhe 2 ketë. Olga vjen nga Amerika, e kishte përzjedhur atje një fustan të sajnë, si pas. Idesja e kishte për një fustan të derdhur, të lirshëm, dhe kishte lën fustanin e parë për të zjedhur në Shqipëri. Fustanin e dua si princesh, kam ide që do provoj vetëm fustane të fryra. Stafi sugjeroi me njëherë disa fustane kuptohet nga koleksioni i fundit si pas kërkesave të Olgës. E kam vendosur që mami do ta zjedhi fustanin, se tasma nuk bëhet vetëm për mua, do bëhet edhe për prindrit tim, kështu që dua dhe ata të jenë të gëzuar. Në fillim nuk e beson që ti ke arritur atje ku vajza do të martohet,
Pra është një gjë e bukur kur mendon që vajza po martohet me një njeri të mirë edhe që ajo dëshiron të martohet. Filluam provën, në fustanin e parë ishte një përzgjedhje, sigurisht një fustan i fryrë. Ishte i bukur në pamje. Ku futet materiali i satenit gjithmonë ka elegancë në vetvete. Megjithatë, ajo ndjente të rënd fustanin. Nuk ishte shumë gura, nuk ishte shumë ziza, këto nuk më pëlqen shumë. Fustani ishte shumë i bukur. Mendoj se nuk do jem aq më rahat me atë. I sugjeruam diçka tjetër në ekstremin tjetër, po prap një fustan të fryrë, po në materiale shumë më të lehta. I vetmi detaj që do ta diferenconte nga të gjithë fustanet buzë dhe që e bën më in të koleksioneve 2018 është detaji i transparencës tek busti. I pari ishte më i bukur, vetëm se ishte çik më i rënd. Unë mund ta hiq një për të dytë, jo për fustan të parë. Kur pash fustanin e tretë që ishte pak në rozë, sikur nuk donja as ta provonja, por pastaj kur e provova ishte shumë i bukur. Ky fustan ndallon prej pjesës më të madhe të koleksionit nga ngjyra që ka. Edhe pse është një fustan i fryrë, prap ka pak sensualitet në vetvete, edhe ishte i lehtë në veshje, po edhe pamjen e kishte shumë të bukur. Unë kam një përshtypje që kjo mund t'jetë fustani i saj, sepse një nuse duket kur vesh atë që kërkon dhe duket nga nuri që merr. Megjithatë, këtë zgjedhje në fund fare, si rrallë herë nga klientët dhe nga gjithë eksperjenca ime, Olga e ka lënë sëmës. Me reagimet e mamit, mendoj se ajo do zgjedhë fustanin e parë. Kështu që na mbetet për të parë se cila do t'jetë zgjedhja e sëmës Olgës. Do t'na surprizoj, apo do t'jetë ajo që unanimisht dhe publiku në këto momente e ka zgjedhur se cili është. Deri tani jeni njohur me Ariolën, Irinin dhe Olgën. Tani është momenti që ato të njihen me njëra tjetrën në takimin e parë të treshes konkurente. Jam 100% e sigurt që më shumë do ketë miqësi. Kjo emision do jetë më shumë për miqësi se konkurim. Duke se për jam do i ketë dasma e dyshoqeve. A do t'jetë vërtet kështu? Të trashëgojmë. Apo emocionet e garës nuk do të lënë shumë vend për miqësi? Tre konkurente tona do të marrin pjesë në dasmat e njëra tjetrës dhe do të votojnë për dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Opinionit të tyre do t'i shtohet edhe vlerësimi profesionali ekspertes së AMI Event, Amar Datoska. Çmimi i Oshës është një muaj mjalti përallor në Gyral Premier Belek, i cili mundësohet nga Sava Tours. Cila prej tyre do të rëmbej statusin e nuses triumfuse? Mos u largoni! Tre konkurente tona do të marrin pjesë në dasmat e njëra tjetrës dhe do të votojnë për dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Opinionit të tyre do t'i shtohet edhe vlerësimi profesionali ekspertes së AMI Event, Amar Datoska. Çmimi i Oshës është një muaj mjalti përallor në Gyral Premier Belek, i cili mundësohet nga Sava Tours. Cila prej tyre do të rëmbej statusin e nuses triumfuse? Ftesa e parë na vjen nga Irini. Ajo na mirëpret në dasmën e saj me 150 të ftuar. Ariola dhe Olga do të vlerësojnë çdo element të kësaj dasme. Komenteve të tyre do t'i bashkohet dhe vlerësimi profesionali përfaqësuese së AMI Event, Viola Gaci. Lokali më pëlqeu shumë, ishte shumë luks. Më ra shumë në sy në pjesën e ceremonisë, dekori ishte shumë natyral. Më pëlqejnë ato fletat që kishte vënë nëpër karrike. Dekori i celebrimit ishte minimalist dhe elegant, ishte realizuar nga Iliria Palace. Çdo gjë ishte në përputhje me të rësinë e strukturës së ndërtesës. Megjithse ceremonia filloi pak vonë, më duk sikur orari që filloi me dritat, me efektin, me qirin doli perfekt. Të gjithë jemi kurioz të shohim se si do të jetë kjo fest gjysmë australiane dhe gjysmë korçare. E vetmja gjë që do ndryshonja janë fyshek zjarët. Sikur ma troqim me mendjen nga nusja që po ecte. Do s'do të tërë njerëzve i shkuan sëtë të nusja. Fustani më mbajti firomën, themin në Amerikë. Ja jap të tarafikët për fustanin. We're here for a celebration.
a celebration of love, of commitment, of friendship, of family. Rowan, you're the song that heals my heart, the dance that moves me, the words that speak to me, the view that sees me as I am. Irene, you are the song my heart hears, the movement to my dance, the words I want to speak, the view I always want to see for the rest of my life. Më prej edhe mua, kur po flisim me njëri tjetrin. Më pëlqeve që kishin dhe përkthys, që i kishin në të dyja gjuhët, në anglisht dhe në shqip. As I am, and with this ring, do you, Irene Aguilari, take me to be your husband, from this moment forward, and all the years to come? I do. I now pronounce you husband and wife. Dekori salës më pëlqeu, ishte i thjeshtë. Më duk sala shumë e madhe, shumë e hapur, gjyrat ishin të lehta. Tavolina e çiftet më pëlqeu shumë, më pëlqeu fakti që nuk ishin ulur vetëm. Dekori salës, i realizuar nga Iliria Palas, ishte elegant, minimalist, që nga luhet natyrale, detaje menus, pjesa e ngjyrave që ishte kombinuar shumë mirë me pjesën e arkitekturës, por mund të kishte hapësirë edhe për më tepër volum. Dekori në dasmën e Irinit e vlerësoj me 8 pikë, ishte i thjeshtë të shkonte me sallën. Dekori në dasmën e Irinit e vlerësoj me 8 pikë. Kur futën shoqëruesit e nusës dhe të dhëndrit, kishe goxha ritëm. Nga të gjitha gjërat, më pëlqeu shumë kur foli e jama e Irinit. Dhe kjo është sepse babai i Irinit se është fatkeqësisht me sot. Irini zemra ime e vogël, jo aq e vogël tani. Angeline! Fillova të lëshonja ca lot. Që s'kam në qenë të lejtë të ne. Ushimi më pëlqeu, pjata e parë, mishevicit, ishe pak e fat, ishe pak musarë që do të shiroja më shumë. Kishte sasi, volum, menuja ishte një kombinimi tradicionales me kuzhinën ndërkombëtare. Në përgjithësi, ushimi ishte shumë i mirë, kishin vend ca shishe pe pije freskuese, po më ra në sy sikur e prishte atë elementin e tavolinës pak. Ushimi ishte fenomenal. I've seen you and your fire. And I feel you burn. Atmosfera ishte shumë tërheqëse. All I want is to hold you. Never let you go, never let you go. And I've waited for so long for you. To give you all of my love, yeah, it's right. Irini kishte shumë energji gjithë kohës, kërcente me të gjithë. Tanë të rinë të ishin elegante, i përputheshin trupit dhe portretit të nuses. Fustanet e Irinit i votoj me 10, ishin të dy fustanet shumë të veçanta. Fustanet e Irinit i votoj me pik 10. Për shtypje ishe kur dhëndri erdi dhe bërë surpriz me kostumin tradicional dhe i rada ullës në këngë shqiptare, me gjitha i është nga Australia. Të gjithën gritëm edhe po e në qizonim.
kalova më shumë bukur, u lodha, të kërceva shumë. Më duk se kur e kësha njohër Irinin me vite, tjesh nga mënyra se si ja kërcente dhe sa ngrot që ishe, ajo të bënde për vete, u knaqa. Atmosferën në dasmën e Irinit e vlerësoj me 16 pikë. Atmosferën në dasmën e Irinit e vlerësoj me 16 pikë. Dasma Irini dhe Roanit po arrin fundin. Dhe kjo do të thotë se tashmë kemi rezultatet e para të garëson. Ariola është nusja e dytë që nafton në dasmën e saj. Dasma do të ketë 145 të ftuar. Dekori i ceremonisë më pëlqevi shumë. Ishte goxha i thjeshtë. Stili i Ariolës më duket se është si glamour, po me gjëra të pastra. Kjo bardhezi më pëlqevi shumë. Ariola është nga ato nuse që nuk bën kompromis. Kishte gjithmonë iden për të patur një dasëm çokoladë dhe vanilje, që do thotë e zeza me të bardhën. Mizotronin orkidet dhe më pas ishin karriket, një detaj tjetër i rëndësishëm, trend i kohëve të fundit në dekorimet e dasmave. At last. Ai sjeni nisë shumë bukur, më pëlqeni shumë leshrat, lesha floket, që kishte vetë sipër, tregonte shumë e re në moshë, shumë e gëzuar. E pash vendrin kur e pa nusën për të parë. Kur u prek ai, u preka dhe unë. Thank you for your highness and for seeing the king and me. Në ceremoni më pëlqevi më shumë kur than ato 13 pika, për 13 vjet që janë njohur. Thank you for challenging the closest people to you to see me as you see me. Ariola, thank you for being here. Një gjë që mund ta ndryshonja do ishte kjo e dronit, nga që bënte çik zhurmë, nuk dëgjoshe mirë, domethënë fjalimi i tyre. I do. Me gjithë që nuk i njoj, mirë ndjeva shumë afer a obit dhe Ariolës dhe ndjeva vetëm shumë e fatë për atë moment, që ishte një moment shumë e bukur. How does it feel now that you know what makes it worth? Në dekorin e sallës kishte disa elementë që në fakt ishin ndryshe nga një dasëm e zakonshme. Ishin menduar dy tipe tavolinash, një tip tavoline prodhuar Enkas për Ariolën, ishte tavolinë xhami. Edhe meset e tavolinave ishin komplet të ndryshme, në një pjesë u përdorën shandanët e lartë me kristale dhe qirin, ndërsa në një pjesë tjetër u përdorën lulet natyrale. Shumë bukur, të rrenë shumë të bukura. Dekori i ceremonisë dhe dekori i darkës ishin të njajtën stile, kjo më pëlqevi shumë. Aja si ka imrin chandelier, chandelier, shumë bukur. Një gjë që më bërin një qikë përshypje, ishte që ishin vetëm ata të dy në mes të tavolinës, kurse ne kemi traditat një qikë të ndryshme. E ka ndryshuar komplet salën. Me këto perdet më pëlqen shumë. Dekori në dasme Ariolës e vlerësoj me 8 pik. Dekorin e votoj me 10 pik, 100% 10 pik. Ide vale në rulia i me, ide vale ti, o moj sakë. Vale, vale se për tare, nga beqar, ke për të marë. Bili fër, ju da hire, gjeri nga të vërë, nga zedin të. Vale, vale se për tare, të paska i, nga që në fërë. Ta kur Obi fillovi të këndon të këngë shqiptare. Kur pas të ullet që apën dasmën, mu bërë qefi shumë, se dhe Roani lojti i daullën. Ata djemë të të lojnjën më mirë se Roani, po më si thoni që e thash këta. Sot kam qenë një dasëm, por në fakt menuja e përzjedhur të qonë të shumë më larkë se sa kaqë. Dhe mund them që në kam ngërë një dark a la carte. Tanë ishin ndryshe se ato dasma shqiptare që kam vajtur unë që i mbushin pjatat plot, po kishin një farë dekori e më pëlqevi shumë. Kishin gatuar shumë, shumë mirë. Kishte një shije shqiptare, ishte freskët. Ushqimin në dasma e Ariolës e vlerësoj 10 pikë.
ushqimin e votoj me 10 pikë. Më pëlqevi muzika që kishin vënë, jo çfarë këpucët e kërceva shumë. Eroni e ka shpirtin e garës një qikë më shumë se mua. Edhe kishtë do një koment që me theshte në vesh të njërë. A, ne nuk u kishim violin, që nuk morëm dhe në violin të këtil? Ose, a, dhe unë mund dëshatë të këndonja një këngë. Thashme, po s'ka gjimë shpirtin dhe ma këndon në shpi s'ka problem. Në dasmën e Ariolës dhe Obit, asgjë nuk ju la rastësisë. Ishte një dasmë me një skalet të mirë përcaktuar. Fustanet e Ariolës më pëlqevën, po do donja që Ariolët kishte një fustan që t'i vinte më shumë pas trupit, se ka trupin shumë të bukur. Fustanet e Ariolës i votoj me 10 pikë. Do t'i dhia notën 10 dhe ndri në këtë rast, sepse i kërceu vallës shqiptare ndonjëherë dhe më mirë se shumë nga të ftuarit shqiptar aty. Atmosfera në përgjithësi ishte shumë e mirë, se çifti gjithmonë ishin duke kërcyer, duke bisqeshur. Atmosferën e dasmën e Ariolës e votoj me 20 pikë. Një nga dasmat më të mira që kam mbajtur. Atmosferën e dasmën e Ariolës e vlerësoj me 20 pikë. Dasma e Ariolës dhe Obit solli shumë ritëm dhe emocion, ndaj gara bëhet gjithnjë më e fortë. Konkurentja jonë e tretë do të na shpirë në pogradecin piktoresk. Olga ka organizuar një event me 200 të ftuar. Erdhëm në pogradec për dasmën e Olgës edhe të Andres. Ceremonia e kishës më pëlqeu. Shoqëruset e Olgës. Të tëra të regoni shumë të bukura dhe kishe shumë shoqëruse. Diçka tjetër veçantë ishte pjesa kur hecën rreth qark tavolinës që simbolizonte martesën. Vejohet shërbëtori pendis Andreas me shërbëtorin e pendis Olgën, në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Amin. Olga ishte shumë e bukur, fustani i shkonte shumë. Më pëlqevi shumë që kishte princess cut. Ishte madhështor, ishte tamam për kish. Olga kishte dalë si karamele. Eventin qik baf, po kaluam mirë. Nuk ishte shumë karike për të ullur njerëzit. Edhe kurua thorizi dhe lekat e sheqirkat, nuk kisha parë do njerë një gjithë të këtilë. Më pëlqevi shumë. Thank you.
never been one to explain a lot. I always get tossed off my train of thought. Ishte një dekor I këndshëm. Kompania që e kishte marrë përsipër dekorin e dasmën e Olgës kishte menduar mirë për detajet dhe mendoj që ishte një dekor I kuruar. Kishte lule natyrale, qerinj, vargje dritash që çonin pak a shumë në stilin amerikan. Dekori të dasmës Olgës Andres ishte shumë I bukur. Të tëra detajet ishin të kombinuar shumë shumë mirë. Në koktejl më pëlqyen shumë ato pupat ku vënde vënde njerëzit edhe mund të shlodheshin pak. E vetmja gjë që do kritikoja ishte pjesa e barit. Ishte shumë vështirë të hecen bar me taka. Dekorin e dasmën e Olgës e vlerësoj me 9 pikë. Dekorin e vlerësoj me 10 pikë. Dekorin të dasmës Olgës e vlerësoj me 9 pikë. Nga vetë fakti një dasmë e organizuar jashtë dhe pista ishte shumë e bukur, një pista rumullakët, prite që të bëj një hapje paksa spektakolare dhe ashtu ndodhi. Më pëlqeu që vetë çifti dhe shoqëruesit erdhën në njëjtën kohë. E vetmja gjë që do kritikoja ishte që doja të vinte Andres me Olgën me një këngë tjetër ose të bindin më shumë në sy se sa shoqëruesit. Fustani I dytë ishte dashur shumë I bukur, ishte më I thjeshtë dhe Olga ishte më rea. Të dy fustanet e Olgës më pëlqyen dhe më duk se I dytë ishte I veçantë dhe I shkonte shumë me tipin e Olgës, duke shumë e lirshme. Ishte zgjedhur të mos përdorte as aksesor që të vinin në sy prej largu apo vello. Pra mbi të gjitha komoditeti. Mikse midis peshkut dhe mishit, por të dyja bashkë rinin shumë mirë. Ishte shumë elegant. Mendoj që mishi erdhi pak si me vones. U munduan që të kombinonin dhe elemente Spanish, që kishin Spanish origin. Shërbimi gjithashtu do të veçoja ishte shumë I mirë. Gjatë gjithkohës nga që ishte dasma për jashtë, kisha shumë miza dhe qka që ishte pak e bezdishme. Ushqimi në dasmën e Olgës ishte shumë I mirë dhe e votoj 10 pikë. Ushqimin të dasma Olgës e vlerësoj me 8 pikë. Dasma e Olgës kishte një atmosferë, unë do ta kategorizoja kryesisht tradicionale. E më pëlqevi shumë dhe fëmijët që erdhën dhe vallëzuan vallin e Pogradecit. Andres duke që ishë njëri që shumë punëtor. E kishtë mësuar të tëra, si temi, valzimet, edhe valzomi shumë bukur. Atmosfera kishte gjallëri tërkohën. Olga ishte me fatë, sepse moti është mjaft I butë dhe nuk u ndje fare I sikletit të ndënjurit jashtë deri natën vonë. Unë dhe Obi u kënaqëm dasëm, kemi kërcyre gjatë gjithë natës, po thuajse. Kaluam shumë mirë, valzuam shumë, e u kënaqëm. When I was you, all I get is wild thoughts. Let's go. I hope you know I'm for the taking. You know this cookie's for the bag. Kitty, kitty, baby, get her things to rest. Cause you done beat it like the 68 Jets. Diamonds are nothing when I'm rockin' with ya. Diamonds are nothing when I'm shinin' with ya. Just keep it white and black as if I'm your sister. I'm too hip to hop around, time to hit with ya. I know I get wild, wild, wild. Wild, wild, wild thoughts. Wild, wild, wild. When I'm with you, all I get is wild.
atmosferën në dasmën e Olgës e vlerësoj me 6 pikë. Atmosferën në dasmën e Olgës e votoj 20 pikë. Olga dhe Andres mbyllin si pari në dasmave në këtë episod të Lufta e Nuseve. Mos u largoni, sepse pas pak, në Lufta e Nuseve do i afrohemi zonës së nxehtë. Lufta e Nuseve pas pak do të zbuloj se cila do të jetë fituesja. Irini, Ariola apo Olga? Të gjithë presim me padurim se cila do të fitoj çmimin e madh. Një muaj mjalti për veten dhe bashkëshortin në Grand Premier Belek në Antalya, një resort madhështor i cili ofron magjinë e Orientit, të ndërthurur me relaksin dhe energjinë e një hoteli të jashtëzakonshëm modern. Gjithçka e mundësuar nga Sava Tours. Të treja kanë votuar dasmat e njëra tjetrës dhe gjendja aktuale e pikëve është: Irini 128 pikë, Ariola 141 pikë dhe Olga 135 pikë. Por gjithçka mund të ndryshojë pasi vajzat ende nuk e kanë dhënë vlerësimin e fundit, atë të nuses me dasmën më të mirë. Mendoj se duhet të jem unë fituesja, se gjithë dasmën e bëm unë dhe Obi, ishte shumë personale. Besoj se janë kënaqur të tërë. Nuk e kam garën në shpirt shumë, kështu që nuk e ndjej veten që duhet të fitoj ose e ndjej veten sikur kam fituar, se u martova me Roanin, është një rishim i mirë. Unë mendoj se do jem fituesja, të gjitha dolën si që kisha planifikuar vetë, edhe besoj se u kënaqën të gjithë. Këtë herë, momenti final është po aq special sa konkurentet tona. Të treja nuset presin ambientet e Villa Art në Pogradec, se cili prej bashkëshortëve ndodhet në varkën misterioze e cila po afrohet drejt tyre. Ai mban në duar buqetën e luleve me zarfin e muajit të mjaltit, së bashku me një surprizë nga Stile Prezioso. Dyqani i cili ofron detajin ekstra në lumturinë e nuses son, për ta bërë çastin e fitores, një moment i cili gjithmonë do të kujtohet përmes kësaj dhurate të çmuar. Por përpara se të zbulohet identiteti i bashkëshortit, ka mbetur ende hapi i fundit i çdo episodi. Vajzat duhet të dëgjojnë opinionet e konkurrenteve të tjera. E para që ulet në varkën e komenteve është Irini. A komente pikante nuk pres nga vajzat, të them të vërtetën? Ma të sa një janë që të dhja shumë të njerës të mi. Dekori salës më pëlqeu, ishe i thjesht. Më duk sala shumë e madhe, shumë e hapur, gjyrat ishin të lejta. Për salën të dyja e kanë të drejtë që dekori nuk ishte shumë e rënduar, ishte i thjeshtë, po dhe unë dhe Roani jemi njerës të thjeshtë, nuk na pëlqejnë gjarat që janë shumë të rënda, shumë të ndryqme, shumë të berat, ndrëtuara, dhe sa sale të fliste, vej. Fustani që kishte veshur kur hyri për të parë, da më thanë më mbajti firomën, themi, në Amerikë. Këna qem shumë që ma pëlqyen fustanin, se kërkoj një fustan një vit, edhe prita 6 muaj që të më peshe e të masilnin. Në përgjithësi, ushqimi ishte shumë i mirë. Kja ta e parë, një shivicit, ishe pak e fatë, të kishe pak musarës do të shiroja më shumë. Sbejdo të komend për mishin, po valzonja e të thënë të vërtetë nuk e provova fare. Komendet ishin paka shumë komendet të mira, u kënaqa shumë që janë kënaqur në dasmën time që kanë kaluar mi. Nusja e dytë e cila do të mësoj se qëfar kanë thënë konkurentet e tjera për dasmën e saj është Ariola. Komentet më pikante i prez nga Irini. Droni ishte të gjithën kohë që u bete Romania dhe nga që bënte qik zhurmë nuk di gjoshe mirë dhe më thëmë fjalimi tyre. Jam në të njëtin mëndim sepse droni ullë pak si shumë ullët dhe asun nuk di gjoja. Di gjoja më shumë dronën sësa di gjoja Obin kër fliste. Me gjithë që nuk i njoj, mirë ndjeva shumë afer Obit e Ariolës dhe ndjeva vetë në shumë e fatë që isha këtu për atë moment, që ishte një moment shumë e bukur. Më pëlqen që Irini ndjev emocionet që kishen në si qift, me gjitha jo dhe Rowan nuk në njifnin. Ushqimi më pëlqevi shumë, dhe më thani ishin ndryshe se ato dasma shqiptare që kam vajtër unë që i mbushin pjatat vlot. Jam shumë e gëzuar që Olga e pëlqeu ushqimin, u munduam shumë që të gjeni një ushqim të mirë që t'i përshtate njerëzve. Një gjë që më bërin qik përshqypje, ishte që ishim vetëm ata të dy në mes e tavolinës,
kurse ne kemi traditat një qikë të ndryshme. Arsyeja pse u lëm këshu ishte se ishte dasma jonë, gjithçka e kishim bërë ne, ishte prezantimi ynë. Një gjë që do bënja ndryshe, do ishte fishek zjarët, do mundonja t'i bënja para se t'i një njerëzit në salë, mu bënë qikë një rëmuje vogël, po s'ka gjë, e bukur ishte. Dhe unë jam në mendimin e Olgës, plani ishte që t'i bënim fishek zjarët para se t'futeshim në salë, por për arsye që ishin jashtë kontrollit ton, duhet të shtynim pas darkës. Olga është nusja e fundit e cila do t'ulet në varkën e komenteve. Të shohim nëse opinionet e vajzave janë po aq pozitive dhe miqësore sa ajo i priste. Vendi i Cilbaf nuk kishte shumë karrike për të ulur njerëzit. Vendi ishte shumë i madh që të fushim shumë karrike. Po nxet ishte shumë nxet, po ta bënim çik më vonë do ishte freskuar çik koha. Ishte shumë vështirë të hecim bar. Me taka. Po. Mendoj që mishi erdhi pak si me vones. Mishi erdhi vones, po. Dhe gjatë gjithë kohës nga që ishte dasma për jashtë, kisha shumë miza në përpjata, në pije, dhe që ka që ishte pak e bezdishme. Ariola ka të drejtë se edhe unë nuk e prisnja të kishte aqë shumë miza për jashtë. Ata të hotelit më thanë që do së tërkisnin për para e nuk do të kishin këtë problem, po të gjëra ndodhin, nuk mund t'i kontrollonim të gjitha. Komentet në përgjithësi shumë të drejta, do me thënë edhe unë i kisha këto gjërat në mendje që kishin në qupat. I kanë jam shumë shumë mirë në dasën, tënde Olga dhe tënde. U kënaqëm. U kënaqëm. Jemi me faqë. Po. Si ku ishim në dasën të shoqës. Po, me vërtet, të drejtë. Nuk ka më vend për fjalë të mira. Ato tashmë e dinë se cilën prej njëra tjetrës e konsiderojnë si konkurrenten më të fortë. Olgën e ndjej konkurrente më të fortë? Nga të dyja vajzat ndjej më shumë konkurrente Ariolën. Vajza më konkurrente për mua vazhdon të jetë Olga. Momenti së vërtetës ka ardhur. Vetëm njëra prej tyre do të shoh bashkëshortin e saj kur të heq shallin prej syve. Dhe vendimtare për këtë janë pikët që vetë vajzat kanë dhuruar pak më parë. Nuk ka më vend për miqësi. Nuset kanë zgjedhur objektivisht dasmat e tyre të preferuara. I jap Olgës 10 pikë. Për mua dasma më e mirë dhe që i jap 10 pikë është dasma e Olgës dhe Andres. Pas këtij votimi, gjendja e pikëve është: Olga në vendin e parë me 155 pikë, Ariola në vendin e dytë me 146 pikë, ndërsa Irini në vendin e tretë me 133 pikë. Votimi i Olgës do të përcaktoj fituesen, votim të cilin edhe për pak çaste do ta mbajmë të pasbardhur. Të gjithë presim me kureshtje se cili prej bashkëshortëve ndodhet në varkën që po afrohet. Obi dhe Ariola janë fituesit e këtij episodi të Lufta e Nuseve. Ata do e shijojnë muajin e tyre të mjaltit në kompleksin Gural Premier Belek në Antalya, një udhtim përallor i mundësuar nga Sava Tours. Për mua, dasma më e mirë ishte Ariolës dhe Obi dhe ju jap 10 pikë. Ariola qëndron në vend të parë me 156 pikë, ndërsa Olga ndodhet në vendin e dytë me vetëm një pikë diferencë, 155 pikë. Irini ndodhet në vendin e tretë me 138 pikë. Në këtë emision, në këtë rast, asë dhe njëri nuk ka umbën, se që të treja kemi gjetë tre bura shumë të mirë, shumë të dashur, dhe me faqë kemi bërë tre dasma të bukura në Shqipërinë.